Miroslav Lajçak, i dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ka treguar për agendën e tij gjatë kësaj jave. Ndër të tjera i ka përmendur dhe takimin në Bratislavë me Besnik Bislimin, zëvendës kryeministri i Kosovës, takim që përfundoi me marrëveshje Kosovë-BE, ku Kosova u pajtua për masat e depërshkallëzimit të situatës në verinë e Kosovës. Në vazhdimësi të këtij procesi, emisari Bashkimit Evropian paralajmëroi dhe një takim në nivel negociatorësh mes Bislimit dhe Petar Petković. Ky nuk ka qenë aktiviteti i vetëm i Lajçak, pasi ai ka përmendur edhe forumin vjetor të Dubrovnikut, ku ka marrë pjesë dhe ministri e jashtë e Kosovës, Donika Gërvalla, duke dhënë deklaratën që u bë e famshme. Bashkimi Evropian në aspektin e sigurisë është tigër prej letre. Por Lajçak nuk e përmendi fare kryediplomate kosovare dhe vetëm tregoi për takimin që kishte me kryeministrin e Kroacisë Plenković dhe ministrin e jashtëm të Italisë Tajani. Për çështjen e dialogut, Lajçak ndihmohet direkt dhe nga shefi Bashkimit Evropian për siguri dhe politikë të jashtme, Josep Borrell, si dhe nga disa shtete europiane që kanë emëruar enkas emisar për dialogun Kosovë-Serbi.